A keni humbur ndonjëherë diçka Arknar si pasojë e pse keni kundërshtuar? Po, unë e përmenda në vendin e punës, momenti që e ku mbrojt grupin tem, për një javë ditë mu ka shtru prap në gjuhën popullore zullume, mu ka zbrit rroga, kështu që i kena pas këtu, po në nuk i kam problemën dhe sot në punën që e bëj. Jo në ata aspektin e dasma, fësa të jam shefë vetë, po në aspektin tjetër që e kam, momenti që mu nuk më bëlqen diçka, gjithmonë mundona me dialog me zgjedh. Sepse kjo është, me to dhe kundërshtimit zgjedhet me anë të dialogut. Arsyja pse shumica njerëzve sot nuk kundërshtojnë, qoftë në vendin e punës, apo në rretona tjera, sepse preferojnë me qenë servel i personit në punë. Ose bojnë kompromise me vetën e vetë, nështë ta e din që nuk janë hiç për qatë kompromis. Shpesher nështë ta po vjen keq që bëdhëm edhe kompromise të pesta, por për mos me hup një vendit punës, i servilosën dikujna, ose për ma arrit manal, unë që tonë karakterin tem nuk e kam, nuk preferoj as njëherë me pas, mi shku dikujna për shtati, veç pse aj po me dënë që e ka të një. Është ona tjetër probleme, pëse nëse ti nuk i servilës shefet, ti automatikisht keme dalë pi puna, po foli për një përshindje shumë të madhe të na. Se të na dush mu po paka shumë serveli shefa afto, për me muajt qatë punë. Jo në atë kuptimin që ka do që të taj, po prapë se prapë dush me shku për qefe. Në vend e puna, po egzistojnë edhe në theme edhe në raporte jashtë punës? Në raporte shoqënore nuk mund është me funksionu në këtë mënyrë, se s'mund është tem ju bo servel shokut ose shoqës, ose ndryshës funksionan, është ambient toksik. Theme që njerëzit janë më të prirur të kundërshtojnë jashtë punës, se sa në punë? Pra në punë durojnë, bëjnë kompromis? Pjesa me madhe njerëzve, po, mu po vjen me livdu pak vetëm po një kompetitika. Edhe në punë kur e shët që po mbot një padrejtësit pak të në shprehe, edhe nëse jam nëzërë për qatë, mu më ka ndodhe momente që kom qenë nëzërë për qatë rogë, ose kom majtë familje me qatë rogë, momentin që mu ka bo një padrejtësi, e kom gjetë metode matë butë, qofë personalisht, qofë një mail zyrtare, e kom shprej pak nacin tem, edhe të e marë riskon që mujnë më mëshit prej vendit punës komplet. Se nuk ja vlen, unë e di që sa do bo fështirë me gjithë një vend punës, sidomos në rrethana që na po jetojna. Po, nuk ja vlen me qu jetën tonë e dëm, edhe me jetu me një vend, me punu edhe me jetu me një vend toksik, sepse ajo veç dëmton edhe në aspektin fizik, edhe në aspektin psikologjik, mos flasëm i cejsh. Po, për te i punës, a mendoni që kundërshtimin do njëherë bët edhe me qëllim për të lënduar tjetrin, edhe jo ndoshta për të shprehur një mendim real që e ka dikosh në lidhje me një stat? Po që zbohet. Jo, varet prej tipet që pi drejtosh dhe adit që e maraj. Une nëse mu më kundërshton dikush mendimet mija, ose më punë të mija, une nuk e marë për keq. A prapë se prapë une qëndroj pas asoj që jem të e bohen, po varet që varet kër e vrin njerëzit që i tip ma emocional, ose kër e merë pak ma ofër zemrës, sidomos punën që e bën, momentin që e shet që e donë shumë me pasen, do shta mundoh që ato me ta shku një thërs, vështë të hajta shti këto mendime pak me overthink pak ma shumë, se nështë ta bjen kadale dhe ju ullet ta i ritmi i punës që ka. Ka shumë njerë stil që ta bojnë, po njerës të ti... Që s'na thanë, po unë jem nona e vakive, mu qasë ndo, sidomos këtë punën që e kena me media, kushtrim të edin edhe ma mirë njerëzit, sidomos kërë shohin që ti jetu i marë pak kratë dhe poetës në punën tonë, mundohen me dekorajun, është edhe momentet fundit, qoftë për shambull pjesa kamerman vendarsëm, ose qoftë dikush tjetër, të kërë di vetën, mu më ka ndodhë për shambull darsëm, ulle pak tonin e zanit se shumë po ushton mikrofoni. Kesha në personat kompetent me vete që më të regojnë drejt, është një mërë shumë mirë i belifol dhe pak se s'po një shumë. Po vetë me ta ullat vetë besimin, momentet fundit që ti nështë ta me dështu edhe me thonë që këtë djalli dështaj s'ke i mirë që ju e këni thonë. Mu më ka ndodhë shumë, po janë raste që ti kalon, dësh me pas, unë i kam shumë nervat e gjana, durimin e kam dhe në fund, qëta e kam shumë mirë.